Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se ju gjeta. Ftesën për të marrë pjesë në prezantimin e këtij libri e mora nga profesor Ahmeti përpara se sa të merrnim lajmin e zymtë nga tribunali në Hagë mbi kërkesën absurde të prokurorëve për të dënuar 45 vjet çdo njërin prej katër udhëheqësve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Dhe për hir të vërtetës e pata vështirë që të mund të shkruaj një fjalë nga fillimi në fund, sepse përballë një situate të tillë, fjalët nuk janë aspak të lehta për t'u gjetur. Ndërkohë që ndër disa mendime që besoj mund të vlejnë të ndahen me ju këtu, i pari ishte mendimi se kush është sot në të njëjtën godinë pothuajse që vuan dënim pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare. Sot të dënuar nga ajo gjykatë, ose më saktë nga drejtësia ndërkombëtare, janë Radovan Karaxhiçi, i cili u dënua me burgim të përjetshëm për një epokë të tërë terrori dhe spastrimi. Ratko Mladiçi, i cili u dënua po ashtu me burgim të përjetshëm si fytyra e makinerisë së shfarosjes dhe autori i damkosur botërisht i masakrës së 8000 njerëzve të pafajshëm në Srebrenicë. Një farë Stanislav Galic, i cili u dënua po ashtu me burgim të përjetshëm për terrorin e snajperëve që shënjestruan fëmijë dhe gra, si të ishte një safari njerëzor. Një farë Milan Lukic, i dënuar në përjetësi për krime që lënë pa fjalë dhe fjalorin e më të keqes, dikush që lidhte njerëz të gjallë dhe i hidhte në lumë duke kundruar me kënaqësi se si përpëliteshin dhe mbyteshin. Dhe tre autorë të tjerë përdhunimesh, vrasjesh, krimesh nga më makabret. Tani, sipas kërkesës së prokurorisë së tribunalit në Hagë, këtyre dënuarve do t'u shtohen edhe katër të tjerë në anën tjetër të barikadës. Ndërkohë që prokuroria nuk pati kapacitetin të provojë asgjë të ngjashme, sepse nuk ka asgjë të ngjashme në aktivitetin e katër udhëheqësve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Nuk ka asnjë lidhje aktiviteti i tyre dhe i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës me terrorin mbi popullsinë civile, me spastrimin etnik, me varret masive të njerëzve të pafajshëm, me shënjestrimin e fëmijëve dhe të grave nga snajperët e vendosur aty me këtë qëllim, apo me përdhunime, me vrasje, me mbytje njerëzish në lumë. Asgjë. Ata katër burra nuk u armatosën për të ndërtuar një politikë shfarosje, po armatosën kundër një politike shfarosje. Ata nuk u armatosën për të imponuar sundimin e tyre në një territor të huaj, por u armatosën për të hequr qafe sundimin e të huajve në tokën e tyre. Dhe fakti, faktikisht, ata vetë me dorën e tyre e votuan në Parlamentin e Kosovës një gjykatë e cila në letër është një gjykatë e Kosovës. Nuk është një gjykatë për të vendosur në bankën e të akuzuarve Kosovën. Dhe faktikisht sot jemi në kushtet kur ka marrë formë thuajse përfundimtare, pasi fjalën e fundit e ka sigurisht gjykata, një plan shumë afatgjatë, jetësimi i të cilit ka nisur me raportin famkeq të Dick Martit që mos gjet kurrë prehje aty ku është, për trafikim të organeve nga udhëheqja e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Dhe ai plan është shtyrë përpara nga përfaqësuesit e Vladimir Putinit në Këshillin e Europës. Dhe më tutje është ngritur mbi një rezolutë të Këshillit të Europës, të cilën sot e gjithë ditën për turpin e vet Këshilli i Europës nuk gjen kurajon ta rishikojë, pasi asnjë lloj trafiku organesh nuk është provuar në asnjë formë. Dhe pastaj ai plan ka vazhduar më tej me një gjykatë, një proces që ka marrë jetë në ditën kur presidenti i Republikës së Kosovës ishte nisur për në Washington. Dhe është kthyer nga rruga e një takimi ku do të hidhej një hap tjetër për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë nën kujdesin e presidentit të kohës dhe të sotëm, njëkohësisht Shteteve të Bashkuara, presidentin Trump, pasi qartësisht forcat tjera nuk e dëshironin që të ndodhte ajo gjë dhe qysh nga ai moment presidenti i Kosovës është marrë peng. Tani mund të jetë sekret shtetëror këtu në Kosovë, por nuk është sekret shtetëror për mua që edhe presidentja e Kosovës është kërcënuar. Dhe këtë gjë nuk e dini sepse nuk është thënë asnjëherë, por po e them sot. Është kërcënuar. Sepse nuk ka lejuar që prokurorët të dhunonin zyrën e institucionit të Presidentit të Kosovës, se me demek do kërkonin edhe aty provat e krimeve kundër njerëzimit. Gjë që natyrisht do ta vendoste Kosovën në sytë e botës si një shtet ku deri në zyrën e presidentit gjenden prova për krime kundër njerëzimit. Dhe kërcënimi i presidentes ka zgjatur 2 vjet. Por, për nderin e saj dhe për nderin e Kosovës, ajo e ka ndaluar një gjë të tillë. Tani, sot jemi këtu, mund të themi fjalë sa të duam mes veti, mund të përdorim të gjithë qoshet e pasura të fjalorit gjuhës shqipe për të nxjerrë dufin legjitim ndaj një prokurorie idiotësh, por çështja është që ata nuk janë thjesht idiotë. Ata janë instrumenta të një gjykate e cila është edhe më politike fatkeqësisht se sa gjykatat e Serbisë në raport me Kosovën. Me ligjet e kohës, nëse i referohemi ligjeve të kohës, kur ka ndodhur lufta. Dhe nëse ushtria çlirimtare e Kosovës nuk do ta fitonte luftën dhe populli i Kosovës nuk do të çlirohej, në gjykatat e asaj Serbie, dënimet e kërkuara nga prokurorët do ishin të pamundura. Sepse me ligjet e asaj Serbie, 45 vjet që do të thotë faktikisht varrosje për zgjallje e njerëzve, nuk ka. Pra, drejtësia ndërkombëtare e financuar nga shtetet demokratike që për turpin e tyre vazhdojnë ta ndjekin me indiferencën më të madhe gjithë këtë katastrofë për Europën dhe për botën demokratike, përveç se për 4 njerëz krejtësisht pafajshëm, faktikisht bën që ne sot të ngrejmë një pikpyetje për veten tonë se çfarë mund dhe duhet të bëjmë. Nuk e kam përgjigjen për këtë. Por jam i sigurt që duhet të bëjmë diçka ende më shumë për këtë. Sepse është një katastrofë për vetë drejtësinë ndërkombëtare, për vetë Europën, për perëndimin demokratik, të cilin Kosova e testoi dhe fatmirësisht perëndimi duke e njohur Kosovën kaloi testin e humanizmit vet. Por nëse sot perëndimi nuk e kalon këtë test dhe merr përsipër varrosjen për zgjalli të 4 njerëzve të pafajshëm, duke faktikisht lënduar si s'ka më keq popullin dhe Republikën e Kosovës, atëherë ky mbetet një problem shumë i madh. Nuk di të them më shumë fjalë, po di që kjo është pengmarrje për arsye politike, jo të perëndimit si i tërë, po të atyre forcave që Kanë dashur të barazojnë dy gjëra që nuk barazohen dot. Dhunën etnike të një makinerie lufte tërësisht fashiste dhe luftën çlirimtare të një ushtrie e cila emrin e ka pasur ushtri, por në fakt ka qenë një mobilizim popullor ku ata të cilët janë trajtuar atje në gjyq si komandantë të një force të rregullt, kanë qenë udhëheqësit shpirtërorë, moralë dhe politikë të këtij mobilizimi.